27 vjeçari gjen thesarin Bizhu dhe artë groposura 1000 vite më parë zbulohen me detektor. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kërkimi I thesareve të groposura në shekuj kanë gjallur jo pak interes. Së fundi është një historian holandez që ka zbuluar objekte ari që datojnë nga mesjeta, ose për më shumë se 1000 vjet. 4 vath, 2 shirita me flet ari dhe 39 moneda argjendi, janë gjetur përmes detektorit ndërsa lajmin e ka bërë të ditur Muzeu Kombëtar Holandez I Antikiteteve. Fatlumi është 27 vjeçari Lorenzo Ritter I cili për Reuters ka deklaruar se ai ka nisur të kërkojë me metal gjurmues qysh kur ishte 10 vjeç, ndërsa në vitin 2021 zbuloi bizhu të vyera në qytetin e vogël verior të Hogol. Ishte shumë e veçantë zbulimi I diçka e kaq të vlefshme, nuk mund ta përshkruaj. Nuk e prisja kur të zbuloja diçka të tillë, tha ai, duke shtuar se ishte e vështirë ta mbante këtë sekret për 2 vite. Objektet I ka dorëzuar prej asaj kohe në muze ku vjoj puna me pastrimin por dhe kërkimin për të zbuluar se cilës pejudh I përkisnin. Tashmë bëhet e ditur se moneda më e fundit I përket vitit 1250, gjë që le të kuptohet se është groposur pikërisht në atë kohë kur dhe kishte nisur një luftë mes rajoneve. Bizhut do të jenë të ekspozuara në muze për publikun, por zyrtarisht do të jenë pronë të riut që I zbuloj.